Kandidati i Partisë Socialiste për Pogradecin në zgjedhje 25 qershori, Eduard Çalci, zhvilloi një takim me demokratë pogradecar, të cilët tashmë janë larguar nga kjo parti, pasi sipas tyre ajo nuk përfaqëson dhe garanton demokracinë, aq më tepër të sjell mirëqenie me Republikën të ashtu quajtur të re. Shembull emancipues i demokratëve të Pogradecit bashkohen me Partinë Socialiste për Shqipërinë që duam, citon Çalci në postimin e tij. Dashuria për Shqipërinë dhe për progresin është dhe duhet të jetë më e fortë se lidhjet e verbra me një parti që nuk i ka patur kurrë në konsiderat dy të parat. Këtë shembull kaq emancipuese gjeta mes këtyre demokratëve të zakonshëm të Pogradecit që kanë vendosur të mbështesin Partinë Socialiste më 25 qershor. Panse PS bëri për ta, për familjet e tyre, brezat e rinj, për gjithë shoqërinë shqiptare, pa dallim tesëre, ato që nuk u bën për 25 vite nga partia që mendonin të tyren, të qytetarëve të zakonshëm, por që u rezultoi një klan keqbërës ndaj njerëzve të thjeshtë. Me këtë motiv, ata do të votojnë numrin 2, si një zgjedhje arsyeshme që afron me ëndrrën e tyre për një Shqipëri si gjithë Europa. Mirënjohje për pogradecarët që u bashkuan rrugtimit tonë të përbashkët drejt reformave që bëjnë shtet për të gjithë. Ajo që ndodhi në Partinë Demokratike në martën e zotit Luzim Pasha, sekretar, ishte një disfat e madhe që gjithkush e di dhe po e shohim kudo, jo vetëm Pogradec, që po i humbasin vlerat që ne na përfaqësojnë. Atëherë në Partinë Demokratike humbën vlerat sepse nuk ishte më demokraci. Në Partinë Demokratike zer i lirë briteshe, në qofse ti flisje, ti kërcënoheshe, ti shtypeshe, ty të luftoni. E shumë të tjerë kanë ngritur zërin dhe kanë kërkuar zërin e demokracisë, zoti Variu se pëqeu këta. E çfarë bëri? I dënoi këta njerëz duke mos i punësuar, duke mos i vlerësuar, duke i prozvalur, duke u hequr dinjitetin. Edhe slogani ishte punë dinjitet. Solli një djalë. Solli një djalë. Por aman vjen një njerëz intelektual, vjen një njerëz me një background politik të fuqishëm, sepse do drejtoi këtë qytet. Do qarë halet e qytetarve, po si të gjaj këtë djarë halet e qytetarve, kur halet e tija e qënë babaj. Nuk mund të votoj mërzatrinë, me ta një njëri të pashkolluar që nuk të flasë, një njëri pa eksperiencë, dhe t'i besoj fatin e fëmijës ti. Akord me para forsen, se ajo ka qenë me vajzën time, dhe të gjitha qëndronë, ti suksese për fitore që do kesh këtu në Pogradec, dhe po thejmë kaqë, që të gjitha që thajo, nuk duhet të zgjatë, janë të vërtetë. Nuk është diskutuar që do bësh deputetit tonë, pa vërstit dhe më dhenë që jemi të djathë dhe do të japim, se folë dy lafe për Pogradecin dhe bëhe këti qytetit.